për ca dolm të kërkojmë ushqime në për dyqane, për ca dolm, s'kemi ca të hanë, jemi pa punë. Puna o mbyll që punojam te këputët, edhe çuni që nisi pa guri është pa punë, e lipim si lipsar. E dira ma thot, do t'ju japim ndihmë dhe ndihma nuk jep. Gjinjen popullin. Kjo grua nga Fieri përfaqëson atë pjesë të qytetarëve në të gjithë Shqipërinë që thonë se sfiduan rregullat e reja të lëvizjes për bukën e përditshme. Me leje dalje. Jo, jo t'ki kene. Jo. Këtë të hënë, pensionistët nuk duhet të kishin dalë nga shtëpia sipas udhëzimeve të qeverisë, por në rrugët e qyteteve shqiptare ishin të shumtë. Në vend të lejes digjitale që një pjesë nuk e kuptojnë, tregojnë recetën e ilaçeve. Mora ilaçet e bëhin. Po je pensionist. Po. Ke frikë? Ja, s'ka frikë, s'ban gjë. S'ka mundje i vetëm plakën. Nuk kanë dalë në qendra ekonomike, se ka mallë pensionin. Ke marr lejë? Jo, jo lejë s'kam marrë, them drejtën. Një pjesë thonë se sistemi aplikimit nuk punon, ndërsa për të tjerë është shumë i paqartë. Ra dy aplikime dhe nuk më e kisha gabim. Sot bëra prapë aplikim. Disa bashki në vend kanë njoftuar ngritjen e grupeve të patronazhimit ose të rinjve që do të ndihmojnë të moshuarit për bërjen e pazarit, por në Korçë dhe Elbasan, këta të moshuar thonë se askush nuk i ka kontaktuar, ndaj janë detyruar të dalin vetë për pazar. Po jeni pensionist? Po. Juve keni të ndaluar të dilni nga banesa? Po, s'kam njerime, unë vetë jam. Për bukë, për ujë, për ilaçe, tëra ato. Marr lektet, marr bukën, kaq. Ke aplikuar për lejen? Nuk di, por do shih çfarë telefoni kam. Sigurisht tabloja është e larmishme në të gjithë vendin. Të shumtë ishin qytetarët që këtë të hënë dolën në rrugë sipas rregullave të reja kundër përhapjes së koronavirusit. E patët të vështirë të aplikonit apo ju kanë ndihmuar? Jo, normal, s'ka asnjë lloj problemi. Në panoramë të përgjithshme nga jugu në veri, qytetet shqiptare ishin më të qeta këtë të hënë, edhe pse radhët nuk munguan në pikat e pagesave të ujit apo energjisë.